Ermajnë mama që i kthehet dashpër lart Vasilit pasi ky e fundit e sulmoi. Ermajnë mama që i ka kthyer një përgjigje publike lart Vasilit pas deklaratave të këtij të fundit në emisionin Politikon, ku lajerti vuri në dukje gabimet ortografike në postimin e paketës që u bë virale në rrjet dhe përdori edhe ironi, ja si u shprehte lajerti. Shkruhet karrier, ç'është ky karri që merr erë, do një në fund. Sa po gjeta 10 gabime drejtshkrimore nga ky që kërkon 24.000 euro, që janë këto analfabeta që dalin dhe të mësojnë si të bëhemi njerëz. Besoj se e ka me humor, se po shoh se ai është një aktor humori. Nuk besoj se një aktor humori do të mësoj mua si ç'është jeta, u shprehte lajerti. Ndërkaq Ermali ka reaguar sot me një postim të gjatë ku i sjeron gjithçka. Ja çfarë shkruan ai. Lexova një lajm që tregonte se Lert Vasili dhe disa të tjerë ishin mbledhur në një studio televizive dhe po analizonin gabimet ortografike të posterit jo zyrtar që doli në portale. Siç e kam thënë disa herë që ai poster me vlerë 24.000 euro nuk është publikuar asnjëherë nga unë, nuk është zyrtar dhe minimalisht këta profesorët e gjuhës shqipe mund të bënin një pyetje shumë të thjeshtë përpara se të ekzitoheshin në këtë nivel. Dhe pyetja që mund të bëhet në një telefonat mund të ishte: Ermala, e ke shkruar apo publikuar ti këtë poster? Unë do thoja jo dhe paqja në botë do të binte përsëri. Lajert më dhimbësesh, më vjen keq që ke ngrënë shokën nga babi, fatkesisht dhe unë atëherë ka qenë mod, sigurisht edhe unë jam prekur nga slogani kush të rrejt e do, sigurisht e shoh që ke nevoj për një këshillim mik, dhe unë e babajt për gabimet ortografike, të kalon një traumë që të pengon të jetosh i qetë, je të rrizuar nga gabimet ortografike dhe nuk kupton ku është thelbi diskutimit, kapesh me një foto që në fakt nuk e kam publikuar unë dhe nuk është zyrtare. Sigurisht që edhe unë jam dakord me gabimet. Sta për informacion, ai punoi së ekipit tim, i cili rrodhi dhe ajo pjesë e draftit të papërfunduar, ka jetuar një kohë të gjatë në fëmijërinë e tij në Greqi dhe ja e bëri gjëmën. Të siguroj që për këtë herezi që bëri, atë punojës do e varin te Skënderbeu që të marrin vesh mirë ato që ngatrojnë gjermën në. E ke nga druri lajert edhe subkonshienca jote lidh drurin e fëmijërisë për gabimet ortografike me drurin që hata një herë pas herë për gjëra të tjera. Si që shenë njërzit për vdesin, janë të pashpres dhe e vetëm e gjë për të cilin nuk ka nevojë shumë lefi jotë. Për çdo gjë që merë frynë, uroj të kalosh këtë moment dhe të ftoj në takimet e minja që të kuptosh vërtet se sa është vlera e vërtet e trajnimeve që bëjnë dhe skuadra ime. Pres me padurim të shohë Fredi ose diku tjetër se ti më argëton pa mas, sidomos kur të pyesin për tema pa lidhje për ty të cilët ti interpreton skicë në karrike. Forca mik dhe mos vrit veten, po për ndonjë gabim diku aty nuk është fa yt, ti nuk do të hash më të shoka, ndrysho mendim se do të mbesësh gjithjetën i varfër, përfundoi me ironi Ermali.